Janë një 100 copa të maja. A kem shitë rrethonat, bilmeti i dhanë është më i mirë, ma i kojnë shumë me hongër. Senet nuk shkojnë me të bleme, senet shkojnë me të leme. Selam aleikum, të dashur miq të RTI-s. Jemi në komunën e Istogut, konkretisht në fshatin Gurrakoc. Jemi tek familja Haliloviq, tek familja e Rexhep Zajmit, tek djali i vogël i Rexhep Zajmit, tek Sadria. Këta me traditë me majt dele. Sadri, faleminderit që gjete pak kohë, mu me neve qëtu. Faleminderit, drejt me të kazu, s'kom qef me dol për mes të veçaj. Unë maj men prej plaku jujt ka pas dhen. Unë të kom edhe jarana, din edhe... Unë kur thash dele, tha unë tham dhen. Çka janë dele, dhen. Unë jam boshnjak, po ju keni gjithë i keni thonë dhen, tash kjo dele, unë s'pe marr vesh ka dele. E kemi kthy edhe tomlin e kemi bërë qumsht. Unë bëj pak shaka, thojnë dele, unë thom derë. De baba dem ju kanë thonë dhen, tash dele, kjo pak... Sa dhen i ki që tash për momentin? Po valla janë 100 copa të mëdha, me kigja diku 170 copa janë me kigja. Hala kanë me pjell. Unë jam mësu juve me apoj tu madhe gjithmonë, kum thati mu 180, thash ku ki tjera të vlla. A kem shit rrethonat shit ble diçka tjetër, shto pak tokë e çështo. Don me dele, me dhan, mund me shtu tokë. Po i valla ai që don mi mojt, po ai që don mi mojt. Apo ki ku mi kollota, është problem puna e kollosave. Po i valla jo, tash i kanë hek gjon, po i vjen era. Edhe me të vërtet kam raste veç thojnë hajde kolloti, baje ushqimin. Apo në çka më të vetë. Pse disa ankohen kur vjen puna e kurbonave, thojnë delme me prerë për kurban, pi vjen era mishit deles. E pse disa e kanë qëtë problem? Po e problemi. A ka lloj deles, a çka është? Është një racë e dele, për shembull. Është që balusha, që kam pusun e balushën, vjetë i kam shit, të kam bletu. Kjo racë balusha, kjo ka, po? Kjo e ka pak mishin, nuk ka si bardhoka. E ka pak ma të kojshëm e hongër, po zotni, pa jore era mishit dhane, që thonë jeta shqip deles, nuk është mish deles, s'dje çka hanë. A ki niti kur kanë zonë miku, miku, në thë, të boni muhabet, tha po, çka të preu, tha kinq, nuk tha as tarak, as peshka, as peshka. Mishi të ditë, mish kingjit është. A mos ki atje në... Tje kom shtallë, kom kingja. Po, a? Pa, ta kingjat njëjtën. A shkojmë këshirim shtallën pak, a priton më shku? Po, mërë, po shkojmë, po dole. Këtë djalin e paske këto? E kom qëtë punëtor është me rrogë, na jemi tonë për punë. Qashtu që është një djalë i mirë, kujshi është. A ti gjithmonë e keni punëtor që po, gjithë, këto? Gjithë, se jemi tonë për punë. Njoni punon në spital, njoni në polici, unë edhe unë jam punë shtetit, qashtu. Po mjesim gjallë. Prapë se prapë, edhe traditën me dele nuk i shkapni. Nuk i shkapni edhe me të vërtet i ka i lefta. Mashallah. Ma.